Mbulohet me hije skandali procesi i vettingut dhe roli operacionit ndërkombëtar të monitorimit në këtë proces. Syri Televizion ka zbardhur një shkresë të sigluar si konfidenciale që një prej trupave të vettingut i ka dërguar kryetarit të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Në këtë shkresë, tre antarët e trupës që pokryenin vettingun për krye prokuroren Elizabeta Imeraj vë në djeni kryetarin e KPK-s, se përfaqësuesin ndërkombëtar po i fyen dhe bën presion për të ndikuar në vendimarrje. Antarët e Komisionit Olsi Komici, Rolandi Lia dhe Suela Zhegu vënë në djeni kryetarin për presionin dhe kërkojnë që të veprohet në mënyrë që përfaqësuesi ONM-s të mos u diktojë vendimin, duke e cilësuar si sjellje të papranueshme. E nderuar, trupi gjykues i subjektit Elizabeta Imeraj është shërtuar më 17 shtator të vitit 2018. Seans dëgjimore për këtë subjekt u zhvillua më datë 24/3/2021. Ndërsa diskutimi u mbyll më datë 25/3/2021. Në lidhje me organizimin e diskutimit, ne si trup vëmë në dukje faktin që gjatë gjithë procedurës në fjalë jemi ndjerë të keqardhur dhe të ofenduar nga sjellja jo profesionale, si dhe në tejkalim të çdo kompetence nga vëzhguesi ndërkombëtar. Qëndrimi para gjykues, fyerjet e shpeshta na kanë bërë që të ndihemi jo komod dhe nën presion. Me qëndrimin e tij dhe presionin e ushtruar, vëzhguesi në mënyrë të përsëritur ka dashur qartazi të influencoj në vendimarrje. Kjo sjellje bie ndesh me frymën e deritanishme të bashkëpunimit midis Komisionit dhe Operacionit Ndërkombëtar të Monitorimit. Duam të besojmë se ky është një rast i izoluar dhe në asnjë mënyrë një tendencë për intimidim trupi për shkaqe të panjohura. Shprehim besimin e plotë që rastet të tilla që dëmtojnë procesin e rivlerësimit, si dhe bashkëpunimin me ONM, të mos përsëritet më. Kujtojmë që mes përfaqësuesve të ONM-s dhe kryeprokurores Elizabeta Imeraj ka pasur përplasje verbale dhe gjatë seancës së vettingut, duke u referuar një letre anonime. Përfaqësuesi i ONM-s akuzonte Imerajn se e kishte përgjuar, ndërsa nga ana tjetër, kryeprokuroria e Tiranës i cilësoi si shpifje akuzat.